Kur ka qenë hera funit? Kur ka qenë hera funit i Krusheka, po? Po, shajat e fundit dhe pohon vetë, dire dhe pohon. Qik është kidnapu me pejt një drogiroshe, 20 vjeqare, është një bëshnjoke. Pej këti momenti, unë mu as veti leqë, as veti shtetë, as veti polici, as veti ushtri. E posh një video në Facebook, një bot, rëbëjke një lutje, ja ka kidnapu qikën. Përshëndetë e shqiptate mi. Jam Xhabet Podgorica, që 3 dit mu ka këtim da ku qika. Në gjore ka ndodhë që 3 dit. Po sot, baba dhe nana e kësoj vajzës, janë të kërku gotin këtë Zvicrën. Rasin e kum lejmruen, polici, mi a thonë realitetin, tohin vajzët ose këto pikat, krejt beqe a kum qune me shqiptarët e mi që më kanë dimua për internetet. As një përgjigje s'ma ka dhonë dhe tashi, veç me pikat mi a shkoni që atë me një video që ka. E ka një arsye, Bila ju bo shumë nervoz edhe në shtetin Zistran. Qik është kidnapu me pejt një drogiroshe, 20 vjeqare, është një bëshnjoke. Pe këti momenti, unë mu as veti leqë, as veti shtetë, as veti polici, as veti ushtri. Te men ku me bo, bashkë me shqiptarët e mi, ju veç ju kësha shilue, veç shumë në fotën ku ashtë, unë i kryjë tira. Po unë nuk i lashme ka, që tira në telefon. Na jetojnë atë qafë e qëri, Okej. Se krejt e ku blokohet, ato të realitet e krejt shqiptohet ka të dimohet. E ato pëthu që ti u kënapu për një bëshnjake, apo? Po, shko bëshnjake, është një qipu, po. A e ke njofti ata, e ka njofti vajza ju ata? Jo, o tam të ka njofti ato kori, jo, po, ku me gjitha se me të qyshkoj të sene, me Facebooka të sene, që që ka mashtruhe, të ane, E ja, e ka marrë kjerën e juja, apo që atë kjerën, që e kështë në foto? Kjerën e ka marrë të ingaron një morë, po sa në doa zetër që kom është të jëmë, me që ditë që unë shtu kjerën, duhet, a darëm, a ta të një që po të kam po, po të kam një që është kjerën, të kam një që është të dyrë, apo po të kam një që është të kjerën, apo po të kam një që është të kjerën, apo po të kam një që është të kjerën, apo E kur ka qenë hera funit, kur ka qenë hera funit i Krusheka, po? Shajat e fundit dhe pohon vetë të dire dhe pohon i të hukon në shajat dhe mështu po kjerit dhe pohon kjerit veç kjerit këta po në lisë jo dhe pas fundit mund hukon në shajat në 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 njës të kokat të të pohe tani dhe mështu ka të gjume e të kon drejtit shmerenit të kon Okej Në ora 2 e 10 minuta 10 minuta 2 e 2 dhe pohon e kon i parku pas Po se që shtek ka një vokë saj pune me gjithë edhe pse ka kënapu ose a është kënapu, storja vazhdojnë.